Ndodhemi në plazhin Adriatik, pranë fshatit që mban të njëjtin emër pjesë e bashkisë Divjak. Këtu gjithçka është si para viteve 90. Mjafton të hapësh një grop në rër, të ngulësh çadrën dhe i gjithë plazhi është i yti. Po hap një grop për të ngrit një çadër, po, çfarë duke bër? Po ja do vendos çadrën. Është mirë për ju një plazh i tillë që nuk ka kosto, që nuk ju kërkojnë lek për qëndrim? Është shumë mirë, po rëndësi shumë ka cilësi e rarës këtu. Është e pashfrytëzuar. Tashi pa pastërti ka. Nuk themi që është e pastër. Hapësira bregdetare prej 2 kilometrash është plazh publik. Kosto për të kaluar një ditë pushimi është e papërfillshme, ndaj po frekuentohet gjithnjë e më shumë. Në një ditë pushimi më pëlqen një vend i qetë. Një ditë pushimi, një vend i qetë, por që të shtysh më shumë nuk shtihet kështu. Ka gjëra që mund përmirësohen, po por që deti e shifni, rëra është e zezë. Po, për neve nuk ka kosto se ne jetojmë afër. Ushqimet, pjesa më e madhe e pushuesve, i marrin nga shtëpia. Sepse është plazh pa kosto, marrim çdo gjë nga shtëpia. Ka marr qofte dhe çik djath, domate, një dispecë. Çdo gjë mund marrësh brenda për kur, kam marim në një me mish, marim në një pilaf, në një zarzavate. Të tjerët mund të drekojnë në restorantet e thjeshta të ngritura pranë bregdetit nga banorët e zonës. Këtë për porosisin peshkë. Peshkë është me i frekuentuar. Sa mund porosisin në ditë? Me ditë në rraset, shtuna djela ka shumë porosisin, për ditë e javës, se pas kohë, se pas dalgëve. Argëtimi i vetëm për fëmijët është loja me topë. Rëra kurative dhe uji i pastër i detit janë resurset që natyra i ka falur këtij plazhi.